Tensione dhe incidente u regjistruan këtë ente para godinës së Kuvendit të Shqipërisë, pak para nisjes së seancës plenare, ku një grup qytetarësh u mlodhën sërish në protestë. Protestuesit hodhën vezë dhe miell në drejtim të automjeteve të deputetëve, ndërsa policia përdori sprej piperi ndaj qytetarëve që po tentonin ta çanin gardhin metalik. Më pas përdorimit të sprejit dhe ujit me piper, efektivët hodhën edhe gaz lotësjellës për të shpërndar turmën. Pas ndërhyrjes me ujë me presion dhe për shkallëzim të situatës, forcat e policisë arritën të zbrasin protestuesit dhe të çanin kordonin që kishte bllokuar daljen kryesore të parlamentit. Ky moment u shfryzua më njëherë nga përfaqësues të mazhorancës dhe ministrat, të cilët kishin mbetur të bllokuar brenda rrethimit të Kuvendit. Sapo policia hapi rrugën, automjetet zyrtare të eksponentëve socialist u pan duke larguar me shpejtësi nga ambientet e parlamentit. Megjithse, policia arriti të siguronte daljen zyrtarëve të lartë, situata në shesh mbeti e tensionuar me përplasje të herpashershme mes protestuesve dhe forcave të rendit, të cilat kishin një prani të shtuar në zonë. Gjatë përplasjeve mbetën të plagosur 3 efektiv policie, ndërsa u lëndua edhe një protestues, ndërkohë policia shoqëroi 8 persona, të cilat sipas saj sulmuan me vezë automjetet e deputetëve para parlamentit. Ky tubim vjen pas protestës së mbajtur të martën dhe është pjesë e protestave që zhvillohet prej 32 ditësh në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kundër planit për investime në Zvërnec dhe me kërkesën për dorëheqjen e kryeministit Edi Rama.